Aktualisht, policët në Kosovë pensionohen në moshën 65 vjeqare, njëjtë si kur qytetarët tjerë që ushtrojnë tjera profesione. E ky kriter pritet të ndryshohet. Në fakt, kjo është edhe njëra ndër prioritetet e Ministrit të Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla. Do të jetë prioritet e ministrisë, a do të vepron në lidhje për pensionimin e jashtëm të zyrtarëve policore? Po ajo është njëri ndër prioritetet e ministrisë tonë. Sipas praktikave të rajonit, policët në shtetet fqinje pensionohen në moshën 55-57 vjeç. Ndryshe ekziston edhe draft ligji për pensionimin e parakoshëm të policëve, që ishte hartuar në kohën e qeverisë Haradinaj, por që mbeti pezull. Se kur do të merret qeveria me punën e pensionimit të policëve nuk dihet, pasi Sveçla tha se në plan të parë kanë menaxhimin e pandemisë. Prioriteti numër 1 i qeverisë është menaxhimi i situatës me pandeminë. Bisedimi me qytetarët drejt për drejt, apelimi që të gjithë ata të cilët i plotësojnë kushtet vinë të marrin vaksinën. E Sveçla tha se edhe dënimi i qytetarëve bazuar në videot në përmedia ku vren shkeljet në trafik është konform ligjit.